Të krishterët ortodoks, veçanërisht në Durrës, kremtojnë sot dhe nderojnë kujtimin e Shënasit, episkopit të parë të qytetit. Gjithashtu, feston edhe katedralja ortodokse e këtij qyteti, që veç emrit të apostull Pavlit, mban edhe emrin e Shënasit. Kisha shumë e vjetër dhe historike e Durrësit, që sipas traditës është themeluar që nga kohët e para apostolike, në të cilën apostull Pavli, për hapësi krishterimit në Iliri, caktoi si më këmbës të tij qezarin dhe ai, sipas ardhes të tij, la Astin, episkopin e parë të Durrësit. Këtë fakt e vërtetojnë dhe dëshmitë historike, ku në mesin e shekullit të parë kishte rreth 50 deri 80 familje të krishterë në qytetin e Durrësit, ndërkohë që ndaj të krishterëve ushtrohej përndjekje ndaj besimit të tyre. Shënasti ishte një bari i vërtet dhe një përhapës i kudzimshëm i Ungjillit, sa dha edhe vetë jetën e tij për dashurinë e Krishtit. Ai jetoi dhe ushtroi aktivitetin dhe misionin e tij episkopal brenda një klime ku nga njëra anë shtoi numri atyre që besonin te Zoti Krisht dhe nga ana tjetër shtoi edhe përndjekja nga pushteti politik romak. Kjo situatë e krijuar ku drejta e besimit dhunohet dhe besimi kërkon hapësirën e tij, kërkon dëshmi deri në martirizim. Kështu, Shënasti u arrestua prej qeveritarit të Durrësit Agricola në kohën e perandorit Trajan, pasi nuk pranoi të sakrifikohej për nder të idhujve. Era në gërsisht me kamzhik dhe ushtruan shumë tortura të tjera të tmerrshme, por asnjëherë ai nuk e mohoi besimin te Zoti. Pasi nuk pati rezultat asnjë nga torturat që i bën, vendosën as zgjesimin e tij martirik. E kryqëzuan mbi dru, e lyen me mjaltë dhe e lanë të varur në pikun e vapës, pranë mureve të qytetit, përkundrejt diellit përvolues. E mbaroi jetën në pickimet e grercave dhe insekteve të tjera. Të krishterët e Durrësit e morën trupin dhe varrosën, duke ngritur dhe një kishë për nder të tij. Është ky veprim nderimi i cili vendoset përballë çnderimit, pabesisë, tronditjes psikologjike dhe pse jo në shtrimit e iligu, që tregohet prej perandorit Trajan dhe ndjekësve të tij. Është përplasja midis njerëzve që udhëhiqen prej logjikës dhe urtësisë njëjnore me ata që udhëhiqen prej egoizmit të sëmurë, zilisë dhe urrejtjes ndaj të tjerëve. Shënasti është një nga shenjtorët më të dashur të qytetit të Durrësit dhe shumë të krishterë mbajnë emrin e tij. Madje edhe vetë mitropoliti Jakov në parathënien e shërbesës së tij ndër të tjera shkruan: "Priftërit e qytetit u porositën që t'u japin ndjenjëve të sapo pagëzuar emrin e shenjtit. Filluam të ndërtojmë një kishë në zonën e spitalës dhe bëm ikonën e Shënastit dhe Shën Qezarit për në kishën e shenjtë të Shën Gjergjit." Fama e Shënastit kalon kufit e qytetit dhe vendit, duke përmendur dhe pikturuar në freske dhe ikona edhe në kishat të tjera lokale si ato të Ohrit, Kosovës, Serbisë, Malit të Zi, Greqisë dhe Italisë. Kryebiskopi Anastas ngriti dhe katedralen ortodokse të qytetit të Durrësit për të nderuar Shënastin, këtë hero të besimit të krishterë, si dhe apostull Pavlin, kujtimin të cilit u festua më 29 qershor, i cili predikoi në trojet tona lajmin e mirë të Ungjillit. Të dy këta shenjtorë i nderojmë edhe si mbrojtësit e qytetit tonë.